SPAK ka sekuestruar celularët e vartësve të drejtorit të tatimeve Cenoklosi. Pajisjet do t'i nënshtrojnë ekspertizës dhe do të shihen komunikimet që ata kanë pasur me eprorin e tyre. Po ashtu me urdhër të SPAK janë sekuestruar dokumentet tek drejtoria e përgjithshme tatimeve që lidhen me vendimmarrjet e Klosit. Zyrtari i lartë që është edhe një prej njerëzve më të afërt të ministres së infrastrukturës dhe energjisë, Melinda Balluku, po hetohet për veprat penale të korrupsionit, shpërdorimit të detyrës, mashtrimit dhe falsifikimit të dokumenteve. Prokuroria e posaçme konfirmoi përmes një shkrese zyrtare për News 24 se hetimet ndaj kryetatimorit Klosi u regjistruan mbi bazën e dy kallëzimeve të bëra nga Partia Demokratike e Gazmend Bardhi. Sikur se rezulton nga të zonat zyrtare të institucionit të akuzës, 7 muaj pas kallëzimit të parë, opozita ka depozituar një tjetër kallëzim ndaj drejtorit të përgjithshëm të tatimeve Klosi. Nisur nga faktet, është bërë bashkimi i procedimeve në një të vetëm dhe përfundimisht, Cenoklosi po hetohet për veprat penale, shpërdorimi detyrës, falsifikimi dokumenteve dhe mashtrim. Klosi, i cili në krye të tatimeve, ju bindet më shumë urdhrave politik se sa ligjit, duke ndëshkuar padrejtisht bizneset, ka punuar për 13 vite si specialist dhe drejtues sektorësh në bankat e nivelit të dytë dhe më pas gjatë periudhës 2015-2021 ka mbajtur pozicionin si drejtori i departamentit ekonomik në OSHE. Në qershor të vitit 2021 u emërua drejtori i përgjithshëm i Agjencisë Kombëtare Ujësjelljes Kanalizimi dhe Mbetjeve të Ngurta, ndërsa me VKM 625, datë 22 tetor 2021, ai u emërua drejtori i përgjithshëm i tatimeve. Emisioni Veting në News 24 ka denoncuar se Cenoklosi për 13